Universiteti ka rritur me vetëm 8%, vetëm për një periudhë 2-3 mujore, është shprehur Kovaçi. Na sjell diçka më shumë, çfarë bëhet fjalë ky indeksimi 8%? Tani kemi 13 universitete publike. Po. Nga këto 13 universitete publike, vetëm 3 kanë këtë drejtë në 8%. Ky 8% nuk është rritur nga qeveria. Sure. 8% është nga granti që kanë të ardhura që ka universitetet. Sure. Në palët e treta ka universitet. Sure. Ndërsa pjesa tjetër, e kemi trajtuar edhe rastin e mjekësisë. Pjesa tjetër nuk ka të ardhur, domethënë rritja. Mjekësia Tirana e ka rritur. Mjekësia Tirana dhe Politekniku. Pjesa tjetër ka vetëm 7%. Edhe ky 7% erdhi pas ngritjes tonë, pas ngritjes së zërit tonë, pas ngritjes së sindikatit. Se pedagogët nuk kanë qenë asnjëherë marrë në konsideratë. Thash, prandaj kemi qenë në errësirë totale për gjatë gjithë këtyre viteve, u bë 18 vite që kemi qenë në errësirë. Po pse keni qëndruar gjithë këto vite? Është edhe pyetje që e shtrojnë gjithë. Gjithë këto errësirë sepse ju e thoni që nuk ka ndodhur çudi e madhe vetëm tani, vitin e fundit. Ka vite që ju hasni me periudhën që dyfishuan pagat në 2000. Në momentin që dyfishuan pagat, edhe flasim 2004, ne ishim ndër në shtresat e mesme dhe të larta, ëh, me rajonin 22. Po tani imagjino kemi ngel që 2004, ndër 2022-shën tani u ndjen shumë problematikat, kriza ekonomike tani u ndjen goxha. Plus nuk është vetëm problemi i pagave, se kryeministri do ta kalojë sigurisht u rrit 15% edhe masa Duart Roket. Nuk është problemi paga. Ne po flasim për një kërkim shkencor, ëh, po flasim për një infrastrukturë që duhet të investohet. Po flasim për diploma që të kenë cilësi. Jo vetëm në Shqipëri, po të ketë edhe në vendet e Bashkimit Evropian.